إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falenderoj Allahun xhallal xhelalu me falënderime të sinqerta ashtu siç meriton ai të falenderohet. O Zoti ynë dy të lutemi na falë dhe na mëshiro. O Zoti ynë dy të lutemi na udhëzon rrugën e drejtë, në rrugën atyre të cilët i beqatove dhe jo në rrugën atyre të cilët humbën dhe devijuan. Humbën këtë jetë, jetën e kësaj dhunjaje dhe ahiretin. O Zot, na ruaj kur mos të jemi dhe mos bëhemi prej tyre. Dëshmoj se nuk ka zot tjetër që me drejtë meriton adhurimin përveç Allahut xhallal xhelaluhu. Është i vetëm krijimin e ti, i vetëm në emrat e cilësit e ti, i vetëm në adhurimin e ti. O Zotë i kërkoj e salavatet dhe selamet të dashurit tonë Muhammedit alaihi salatu vë selam, paqja e Zotit qofë me të. Shumë të ndërruar vëllezër dhe motra muslimane, Allahu xhallal xhelaluhu dërgoi mbi 120.000 profet. Dërgoi mbi 120.000 profet në historinë e njerëzimit që njerëzit t'i udhëzojnë në rrugën e drejtë dhe t'i japin fenë e pastër dhe fenë e bukur. E thirrja e profetëve dhe shpallja e profetëve ka qenë vetëm një dhe rreth saj dhe rreth atij qëllimi dhe atij boshti janë sjellë pra të gjithë shpalljet hyjnore nga e para deri tek e fundit. Për 120.000 profetëve Allahu xhaleshanu përmendi me emër në Kur'anin famlar 25 që janë të qartë, që janë profet 25 me emër. Dhe për këtyre 25, 15 për këtyre i përmendin me histori edhe me ngjarje, duke ilustruar pra fragmente nga jeta atyre që të ngelin mësim edhe të ngelin udhëzim për neve që e lexojmë Kur'anin sot e kësaj dite. Padyshim në historitë atyre ka fakte, ka argumente, po ka edhe mësime shumë të mëdha, të vëra dhe të dobishme. Pra ato cilët i thonë vetes besimtar. Sot me lejnë Allahu xhallal xhelaluhu do të trajtojmë një aspekt të vogël nga jeta e profetit të madh Musa, paqja e Zotit qoftë me të. Një aspekt vogël cilin Allahu xhallal xhelaluhu e përmendi në surën Kasas për të treguar disa mësime edhe disa dobi për neve dhe për të gjithë ata cilët thonë që besojmë Allahun dhe besojmë fjalën e Allahut xhallal xhelaluhu Kur'anin. Në popullin e lashtë të Egjiptit njerëzit dhunoheshin. Njerëzit ju derdhte gjaku me patkeq. Popullit Izraelit ju vritshin fëmijët pra dhe ju edhe ju çnderonin gratë edhe përdoreshin edhe shtypeshin në formën më mizore dhe më të padrejtë. Nga i që gjithë juve më pasa keni një gjuhë faraonin, diktatorin madh i njerëzimit. Allahu xhallal xhelaluhu e krijoi njeriu të lirë. E krijoi njeriu të lirë. Edhe liria është e shenjtë në fenë tonë të madhe. E nuk lejohet që dikush t'ja heqë dhe t'ja marrë lirinë dikujt tjetër me një formë apo me një tjetër me çdo lloj forme qoftë. E nuk lejohet që njeriu të përulet ose të bëhet të rob ose sklav i dikujt përveç se atij që e krijoi që është Allahu xhallal xhelaluhu ai e meriton. Në momentin që njeriu pra i nënshtrohet Allahut, i dorëzohet Allahut xhaleshanu, këtu ka kriju, këtu ka kuptuar qëllimin e krijimit dhe ka kuptuar, domethënë, atë të vërtetën e madhe ashtu siç duhet të jenë gjërat. Ai i cili nuk
i dorëzohet Allahu xhaleshan, është turp i dorëzohet dikujt tjetër. Njerëzit nga i herë bëhen skllavë dhe bëhen rob të epsheve të veta, ka herë pasurisë, ka herë ambicieve, qëllimeve të tjera me radhë, ose të njerëzve të ndryshëm, ndërsa neve Allahu xhaleshan na thot nuk mund të dorëzohemi dhe nuk ka dorëzim dhe nuk ka përkushtim përveç ndaj Allahu xhaleshan. E duke qenë se liria është e shtrenjtë, e duke qenë se njeriu ka në dorë zgjedhje vetë për veten e vet, Allahu xhaleshanu, një nga profetët më të mëdhenj që është Musa alayhis salam, më na tregon neve që rruga e Allahut dhe feja e Allahut xhaleshanu ka vlera të mëdha. E dërgon me një mision shumë të madh që popullin e shtypur të Izraelit ta nxjerrë nga kjo gjendje kur zullumi arrin kulmin, pra edhe t'i japi krenarin që i duhet dhe t'i udhëzoj për tek Allahu xhaleshanu dhe tek feja e drejtë. Karuni ishte djali i Musait, ishte djali i xhaxhait Musait alayhis salam. Ishte fis i afërtit, ishte njeri i pasur, ishte njeri me pasuri, me prona, me biznese, me të gjitha, ishte shumë i pasur. Edhe kishte mundësinë më të mirë që ashtu siç edhe profeti ton Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ju bën krah disa njerëz si ve Zoti ju padëron pasuri dhe ju padëron mirësi, që edhe ai të ngjiten histori për mirë dhe kur shqetoshim neve Zot faqet e librave dhe kur lexoshim librin e Allahut xhaleshanu të përmendet tek njerëzit e mirë dhe të devotshëm, por se zgjodhi vetëm se të jetë njeri për çmum këtë jetë dhe një jetë tjetër. Vëllezër të nderuar, ku ka më mirë se sa ata cilët japin për fenë Allahu xhaleshanu? Ku ka më mirë se sa ata cilët nga ajo që ju ka falë Zoti ndihmojnë ato që janë nevojë, ndihmojnë të varfrin, ndihmojnë Islamin, ndihmojnë thirrjen Islame të vërtetën? E ku ka më keq se sa ato që i ka pa Allahu xhaleshanu me pasuri dhe këtë pasuri e përdorin për qëllime të këqija? Nuk i mjafton mirësia që i ka falë Allahu xhaleshanu po shkelin edhe të tjerët. Imagjino që thot profeti alayhis salam, thot as i pasuri dhe nuk më ka bëhë dobi dhe nuk më ka suportu dhe nuk më ka nimu, sa që më ka nimu pasuria e Abu Bekrit. Zoti qoftë i kënaqur me të, po ishte edhe Uthmani, po ishte edhe Omeri radiallahu anhu. Ama Abu Bekri ishte ai i cili ishte shumë i përkushtuar dhe ishte i dhënë totalisht në fenë Allahut edhe mbas profetit alayhis salam. Prandaj ditën që vjen koha me ndryje profeti alayhis salam çfarë thot? Çdo kush prej jush i cili mundet na ka bën neve na mirësie, mi mundu që mja kthye dhe me ja lart mirën që na ka bë. Që këtë jetë, përveç Abu Bekrit, neve ja kemi lënë shpërblimin aty tek Allahu xhaleshanu ka për ta gjë. Imagjinoni vëllezër të nderuar, pra se sa dobishëm janë ata njerëz të cilët ndihmojnë fenë Allahu xhaleshanu dhe ndihmojnë vërtetën. Karuni, djali i xhaxhait Musait alayhis salam, nuk mjafton, është i shembulli mirë se nuk mjafton që ti jesh profetik ose gjak profetik nga familje profetike, që ti jesh i nderuar tek Allahu xhaleshanu, por se mësimi i madh gjithashtu është se çdo njeri sa do i thjesht qoftë ai, sa do i vogël qoftë në sytë e krijesave, me devotshmëri, me vepra të mëdha, mundet të arrijë edhe gradët më të larta dhe t'ia kalojë edhe familjeve të profetëve dhe njerëzve të afërt tyre, sepse njeriu ecën me vepra dhe me devotshmëri. Allahu xhaleshanu u thot inna Karuna kana min qawmi Musa fabagha alayhim. Karuni ishte nga populli i Musait, por sa i tradhoi ato. Ai tradhoi ato wa atainahum min al-kunuz ma inna mafatiha latanu bil 'usbati ulil quwwa. Ne e thot Allahu xhaleshanu i dham atij ai shumë pasuri, nuk përmend pasurinë, por thot sa që çelësat e depove të atij u doshin një tufë burra të fuqishëm që t'i mbanin. Imagjino se që mund kishtë me ato depo prej pasurive edhe prej gjërave të mëdhaja. Dikush thot i pa t'i dhënë Allahu xhaleshanu një dijet madhe që metalet ose lëndët dhe tjera i kthete në flori. Imagjino dhe me thonë qa dije, qofse është e vërtet. E rëndësishme ishte që Allahu xhaleshanu i pa t'i fali pasuri shumë të madhe edhe kishtë ndorë që me këtë pasuri t'i bote edhe të mirat jetot edhe të mirat e kësa jetet fitot edhe të mirat a i rejtit e kjo është shembu shumë i mirë për neve vëllezër musliman, majsa në ka dhënë Allahu xhaleshanu. Po me sa duket, a i donë që duhet parë me faraonin edhe me popullin e faraonit kundër të vërtetës edhe kundër asaj që është të bishme edhe mirë, kundër urdhrit edhe shpalljes Allahu xhaleshanu, Zotin e rujt. Atëherë çfarë ndodh?
e këshillojnë populli i vetë se fillojnë të shohin ato lëvizjet edhe çfarë bëhet domethënë karshi tjerë. Kur njeriu i ka dhënë Allahu xhaleshanu shumë, ka manin njeriu nga natyra që me i shtu edhe më tepër. Dakord, shtoj, nuk ka problem me i shtu, por se jo duke shkel tjerë, jo duke ja marr tjerë me dhunë, jo duke prit që të dështojnë dhe të alimentojnë tjerë, edhe t'i vesh shkelmi në fytyrë, sepse ka për të gjithë risku Allahu xhaleshanu është i gjerë, ka edhe për ty edhe për tjerë. Atëherë i thonë idh qala lahu qawmuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu al-farihin. Kur populli i tij i thon mos u vet kënaq dhe mos të pëlqej vetja për këtë mirësi që ka dhënë Allahu xhaleshanu, sa Allahu xhaleshanu nuk i pëlqen mendjen e vet ata që vet kënaqen dhe i pëlqen vetja i duket si meritë vetvetes vetë dhe jo si atribut ose si mirësi prej Allahu xhaleshanu. وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Merr një vlezër të nderuar formulën e mrekullueshme dhe formulën e bukur që na jep neve libri Allahu xhaleshanu. Me çdo gjë që të fal Allahu xhaleshanu, qoftë ajo është shumë ose qoftë diçka, sado qoftë ajo, të kesh synim mbi çfarë që të fitosh ai rendin në botën tjetër që do dalë përpara Allahu xhaleshanu me dhon llogari dhe është e përjetshme edhe pasosur. Por se mos harro, mos le mazdore edhe hakun tënd këtë dynja, pra edhe drejtat e tuja ose ato dëshirat e tuja këtë dynja, sepse ke hak për Allahun, ke hak ndaj familjes tënde, ke hak ndaj vetvetes tënde, ndaj bashkëshortëve, ndaj fëmijëve, ke hak ndaj tjerëve, ndaj të gjithëve. Janë të drejta të cilat njeriu jeton besimtari duhet i kuptojë mirë. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Siç Allahu është tregui mirë me ty, tregua edhe ti mirë me tjerë. Wala tadbil fasad fil ard. Gjithashtu mos u bësh kapimtar tok duke shkel tjerë. Inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Sepse Allahu xhaleshanu nuk i don ata cilët janë shkatëtar sipërfaqen e tokës. Atëherë vëllezër të nderuar, kush ishte përgjigja? Kush ishte përgjigja e një personi që i ka falë Allahu xhaleshanu shumë, që ka në dorë të fitojë mirësitë e dynjas dhe të ahiretit, që nuk e konsideron edhe dhuratë prej Allahu xhaleshanu, por e konsideron pra si diçka nga merit ose nga vetvetja e tij, Zoti na ruaj, pra kisha arritur me ndjesia kulmin, saqë mendon se ka njerëz me lekë dhe me parë bëhet gjithçka, mund bësh gjithçka te njerëzit e korruptuar dhe njerëzit e këqij, por Allahu xhaleshanu atëherë vëllezër të nderuar, çano thot qala inna ma'utituhu ala ilmin 'indi. Filloi duke e pa veten më lart se tjerët dhe thot un thot ma ka dhënë Allahu xhaleshanu këtë sepse më do fort, sikur mos ndodhte Allahu nuk ma jepte, sepse un jam i privilegjuar dhe më ka zgjedhur Allahu midis gjithë njerëzve të tjerë se më qeni ju a jepte juve, pse ma dha mua. Filloi duke bërë analiza të mbrapshta dhe filloi duke bërë pra disa përfundime dhe rezultate, duke dhënë disa rezultate të cilat ishin negative, të cilat po tregoshin se ky njeri është pra në degradim e sipër. Allahu xhaleshanu më jep një argument shumë të fortë besimtarëve dhe i thotë: "A nuk e shikon ai se neve kemi shkatërruar përpara tij, të cilët pra kanë qenë edhe më të fuqishëm se sa ai edhe më të pasur se sa ai, sikur të ishte pasuria kriter që tregon se Allahu të fortë?" Atëherë pse i shkatërroi Allahu xhaleshanu të që ishin më të pasur se ti, edhe ishin më të fuqishëm se ti? Nuk është pasuria kriter, vllajim. Nëse të ka dhënë Allahu xhaleshanu pasuri, falenderoj Zotin shumë edhe do mirë njohës, mundohu nga jo që të ka falë Allahu xhaleshanu të falësh, e në qofë se nuk të ka dhonë se që ka dhonë dikujt tjetër, pra të falenderoj dhe knaqu me kismetin edhe mate që të ka nda Allahu xhaleshanu, se kjo është pasuria më e madhe edhe kjo është më e mirë për ty, se Allahu nuk është kopratës, është bujar, e aji e di pëse të kalonë ty me kaqë dhe tjetërin me aqë dhe tjetërin me aqë, aji e di se si e ndonë riskun të krijesat e ti. Vlezër në derun, jo vetëm kaqë, po Allahu xhaleshanu neve në tregon se në momentin që përballja e madhe kishte fillu midis Musait alayhis salam dhe popullit të tij, edhe midis faraonit edhe klasës të tij, pra edhe popullit të tij, kishte fillu përballja e madhe me argumente e vërteta me të kotën për një mision që ishte shumë i madh. Ndërsa Faraoni ishte nga populli i Musait, jo më u bë krah vërtetës, edhe më u bë krah
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين؟ Kur shkoj që t'japi argumentet për Allahu Xhelesharu çaj tha i tha popullit vet. Unë thot, a nuk jam më i mirë se sa ky Musa i thot që ka ardha hiç kush është ky thot? Kush është ky thot? Sa e ka thot llogarinë bankare? Sa prona ka? Ça pozite ka ky në shoqëri që më vjen mu këtu? Edhe më jep ca argumente. Kush je ti nga ka ardhi thot? Filloi nuk e konceptonte dot që një njeri të jetë i varfër edhe të jetë dikush që do të bëjë një mision të madh, sepse ky është mendimi ose kjo është peshorja me cilën masin zullumqarët edhe njerëzit e devijuar, jo besimtarët. Po kështu filloi edhe Karuni duke peshuar dhe duke marrë, filloi duke anum nga Faraoni. Edhe filloi duke pa që Musa alayhis salam duke u munu me njerëzit i ndihmohet i kthej krenari, duke i fol për Allahun xhaleshanu, duke i fol për gjërat e mira, për udhëzimin e tyre, duke dashur me nejt pranë për hallet, për problemet, pa sa kishte mundësi se Musa alayhis salam nuk kishte lekë me fal. Nuk ishte pare që me i falë njerëzë, por është e jetë të vërtetë një orientotet të Allahu, do të pra me antë argumenteve të Allahu, ti bëtë e njerëzë. Se është dhe gjo është ke legu. Atëherë e fillonë dhe Harunit shofi pozitën e Musajt alesë në që rritët vita dires. Po nuk e kuptote që kjo ishte prej Allahu Xhaleshanu, se ishte i zjetë si profet, sa i që të zjetë si profet është Allahu Xhaleshanu, nuk është se Musajt e kështë zjetë me vete me vete këtë punë, po ishte mirësi prej Allahu. Si që kiti dha pasurin, kiti dha profetësin, ati i dha shnetin, ati i dha kësho, ati i dha ashtu. Allahu Xhaleshanu e ndisë si i dha mirësi dhe ti. Atëherë fillot bëhet me ndje madhë, edhe fillot shopje dhe bëhet gjelosë, thot, pse mos ta kontrolloj, unë thot, poplin tim edhe tjem, unë thot, i pari pozite, poplin, po tjetë ky thot, që nuk e di se kush është. Qa pasurin e ka ky thot, që ta ketë thot, edhe t'i vish palja pre Allahu Xhaleshanu së mbika, mu thot, që unë thot, kam bëhë këpë dhe kam bëhë këtë, shumë e rallë të gjitha. Atëherë fillon një betejë e mrençme, filloi duke futur përçarjen rallë të besimtarëve. Filloi duke hudhur lekun, edhe kulmi arrin, ku arrin kulmi? Kulmi arrin se ky filloi që t'i bëjë dom Musait alayhis salam. Në këtë kohë që filloi t'i bëjë dom me pasurinë e vet, me mirësinë që i pati falë Allahu xhaleshanu, se kujtoi se me pasurinë kishte për ta mund. E urdhri Allahu xhaleshanu nuk ka meditë as për parë, as për investime, as për gjë tjetër. Që ta dini juve vëllezër, që mund të ketë miliona dhe miliarda që hudhen, që me mbështet pa vërtetën, sot pa Allahu xhaleshanu do ta nxjerrë të vërtetën pa. Allahu xhaleshanu këtë fe do ta ngrejë shumë, se kështu ka premtuar i madhi Allahu xhaleshanu. Atëherë çka bote dilte, fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Ju bote sprov njerëzve dobët, se ka besimtar dobët, ka besimtar devotshëm, ka besimi ulet edhe ngrehet, nuk është i saj gjithmonë. Edhe dilte thot ala qaumihi fi zinati, dilte me një eskort shumë të madhe, me njerëz cilët e shoqëronin, eskort më të madhe se sa ajo vetëm faraoni kishte. E me zbukurie, me stoli thuhet që edhe ato frerë cilët janë dobët edhe gënjehen nga bukuritë e kësaj jete. Ja lejte në na, mithle ma uti e Karunu, inna u ledhu hadhin adhin. Asi kur kishim edhe neve si qka Karuni, ky ka fatë ma, ky njëri është i sukseshëm, ky njëri e pas ka parë zotë i me të madhe. Imagino, kishë nga një anë Musajn a.s. i cili nuk ishte sot a nete, i cili kishte vetëm fjallën e drejtë edhe mbarë të misionin edhe madhe, ju gosprov, ndahen njerëzit vlezër në dërumë dy grupe. Një grupë që dëshiroshin atë që kishte Karunia dhe kishin qep jepën e i leken e i gjohë, s'ka problem anë hesap të fesë apo në hesap të vërtetës, edhe i grupë tjetër u akale në edhi në utu lërin, ato që i ka ndërrua Allahu Xhaleshanu me dije, ato cilët i ka ndërrua Allahu Xhaleshanu me besime dhe me devotshmëri, u e i lekum, thawabullahi, khajru li ledhina amenu ma aminu saliha.
Kini frika ma unë gjeleshanu e njerët si ishim besimtarët që i botës pro. Dere sa kishim lu të thonë që po për Musaj, në mrejku në është profet e Allahu. Po si ka mundësi e le Allahu gjeleshanu këtë profet ka ishtë varëmër, kushtë të tjetën që qe ka gjasme në humje jep ka ka ishtë shumë Allahu gjeleshanu. Po nuk është kriter pasurilja Allah i në tjetëri mund ketë 5 milion euro, po varët si i ka vonë. Po mund ketë edhe 10 milion euro, po pak i ka vonë edhe me halal. Po nuk është kjo kriter Allah i, nuk është kjo kriter. Isha dëshirë dikush që jetë për Allahu Gjeleshanu nga pasuria që i ka dhënë Zoti, edhe me gjithë mend do t'i bëja dua Allahu Gjeleshanu t'ja shtoj edhe t'i japi mirësi pa fund. Po ka hapësira për gjithë, njëri e ka të pasuria, tjetri e ka të dia, tjetri e ka të mirësjellja, tjetri e ka të buzëqeshja, tjetri e ka të edukata, tjetri e ka të ndjemeza fizike, tjetri e ka hapësira sa dush edhe ka rrugë që të bësh mirë. S'ke pasuri, ke të tjera, gjitha e ke. Atëherë vllai nderuam, vjen momenti që ndajnë besimtarët, subhanallahu, ndajnë dy kampe. Një kamp cilët u gënjeshin dhe një kamp cilët i lavdroi Allahu xhaleshanu që nuk u gënjeshin dhe doshin botën e ahiretit. Edhe nuk i gënjente pasuria harame dhe pasuria që vehet kundra të vërtetës. Ndërsa Karuni arrin ulmin historia shkon edhe jep lek një femër. Edhe i thotë merri këto parë Si menoni mund të ketë përgjigje? Ma
Marroj punë këtë, atëherë ngrehet Musa alayhis salam dhe i thotë, o Zoti im, thotë, këtë zonë gjarë dhe këtë njëri që nuk ta diti të mirë në dy herë, që mëse me qenë falendërues shumë që i ke dhonë gjithë këtë mirësia i popullat shkatrimtar, edhe po pengo fjallën tate edhe të vërtetën dhe visionin e mamë, edhe po pengo që të përhapet mesazhi yt dhe të shkatrohet feja jote o Allah. Jepi atij atë që meriton, jepi atë që meriton Allah. E Allahu xhaleshanu i thotë Musa, të urdhënoje tokën, thotë e kenë në urdhin tatë, thotë, ça të dush ti, thotë, do të bëj toka. I jep leje pra që ti të urdhnosh tokën, ça të dush ti o Musa, se jemi me drejtën edhe me të vërtetën. Derisa del Karuni, del prapë me atë bukurinë vetë dhe me atë madhështinë e madhe me menje madhësinë, e urdhënon Musa alayhis salam tokën me u hap, edhe hapet toka, e zhytet mrena toka i me pasurinë vetë, thotë, o Zot, edhe pasuria dhe prona. Shumë të madhë për ata cilët ishin besimtarë. Atëherë çfarë ndodhi? Fillon njerëzit duke u lëkund, ato cilët e menon me kanë u bil emsi e kulune, ato cilët pra dëshiroshin që të ishin vendin e tij deri dje, u kthjellun, u tronditën nga dehja e dynjas dhe nga dëshira e epshit edhe pasionit, edhe fillon duke thonë: "O inna Allaha yabsutu rrizqa limen yasha'u min ibadihi wa yaqdir." Shikoni, i thonë njëri tjetrit, i dhonë zemrë njëri tjetrit, që Allahu xhaleshanu ta jep ka rrezikun edhe jep ka kujdo prej robët i besimtarit, mos besimtarit, të prishmit, të mirë, gjithë ja jep ka mirësinë e pasurisë. A nuk e shikoni, i thonë që qafirat i shkatërroi Allahu xhaleshanu mos besimtarit. Atëherë vëllezër nderuam, merrni esencën e hutbes sot, është ajeti Allahu xhaleshanu, edhe vetëm kaq me majt me ne edhe sot jemi nderuam. Ky është qëllimi i hutbes. Tilke darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wa la fasada. Ai atje është, ajo atje është banesa e ahiretit. E thot Allahu xhaleshanu, sikur jemi duke pa, ja ku është aty afër. Nuk ndan prej saj vetëm se vdekja, nga momenti në moment mund të jetë realitet. Ai aty është ahireti, thot, neve kemi përgatitur për ata cilët nuk duan me nimazin tokë, edhe nuk duan me bosh shkatrim duke shkel tjerë. Me të vërtet përfundimi do të jetë për devotshmërinë. Vëllezër nderuam, devotshmërinë, ta porosisim njëri tjetrin për devotshmërinë, ta porosisim njëri tjetrin për veprat mira, se kjo është ajo e cila do të na ngjelin neve tek Allahu xhaleshanu.